Zonja, përshëndetje, më falni që ju shqetësoj. Shoh që keni bërë pazar. A ju rëndojnë këto çantat në përduar pesha të rënda kur bëni pazar? Po na rëndojnë më i bi se mezi i mbajnë. Na dhe mi dortje. Çka si kemi dort? E dini dëmin që ka kjo në shëndetin tuaj? Po e dim çfarë. Si se din dëmin, e dini shpejt, si se din dëmin. A ju ndihmojnë si kush na ndihmon? Kush na ndihmon? Vet po i bëj. Vetë fare, vet bëj pazar. Vet e bëj pazarin, vetëm jam, s'kam jerin. Qa zgjidhje gjeni, ndoshta ato karrocat? Nuk e mbaj dot karrocat, se ngrë dot deri në kat 4. Neve na rëndojnë, mosha jonë si s'na rëndon? Rëndojnë. E dini që pesha ju bën dëm moshës tuaj për të... Ne t'i kufizojmë. Qfar zgjidhje gjeni në rastet... Zgjidhje është karroca, për gjërat leta pasaj janë trastat. Mu nuk më prish punë fare. Nuk të prish punë. Edhe që mbajmë s'pom dhe troza, vetëm të kemë parat bëj pazar. Na rëndojnë nësa shëdhëm, që na bëmin kratë. Po që bënë, që zgjidhje gjenë? E dini që ju bëjnë dëmë shëndetit tuaj të mesit? E dini, po që bëjmë, s'ke që bëjmë. Për shëndetje, vajza, a i keni shumë të rënda qantat në shko? Nga njerë, më rrasët të gjitha po. Varet nga orët e mësimit? Po. A i keni të rënda qantat për në shko? Jo shumë të rënda. Në fakt, unë sot e kam, po. Me raste të hënën janë më të rënda sepse kam më shumë libra dhe më shumë orë. A ju dhëmë kurrizin nga çantat e rënda që ngrini në shkollë? Jo, jo dhe atë shumë. Në disa raste sepse në një herë të rënda. Po, edhe kam... Kur shkoni në mësima, ju thonë mësuesi se si të qëndroni, ta mbani trupin drejt ose jo? Jo. Keni dhimbje kurrizore? Raste të tilla, si për shembull e Marta, është që ka shumë libra. Po mësuesit, a ju këshillojnë se në çfarë pozicioni të rini që ta mbani trupin drejt? Jo. A ju dhëmbë shtylla kurrizore, ju dhëmbë kurrizi? Ndonjëherë me shumë pak raste. Po mësuesit në klasë, a ju këshillojnë në çfarë pozicioni të rini ta mbani trupin drejt? Vetëm në orën e kujdestaris dhe orë të tjera jo. E dini dëmet që sjell kjo të shtylla juaj kurrizore, kjo pesha që ngrini kaq të vegjël? Jo, nuk e di, por një ditë më ka thënë gjyshi, jo mësuesi, që dëmton shtyllën kurrizore dhe ngelim i gungaç.